Nisma e propozuar nga demokratia Enkelej Dalibej për hapjen e të gjitha dosjeve të ish-sigurimit të shtetit, përveç rasteve kur cenohet siguria kombëtare, shkaktoi debat në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Gazmend Bardhi shkëmbeu replika me socialistin Ermonela Felaj dhe akuzoi majorancën se nuk mundet që dosjet të hapen për arsye studimi e punë kërkimore, por për akses të plotë të qytetarëve në to. Klasifikimi është proces, deklasifikimi është proces. Klasifikimin e bën njerëz e bën autoritet, deklasifikimin e bën njerëz e bën autoritet. Deklasifikimi nuk ndodh automatikisht, por ka afate që duhen respektuar dhe ka sigurisht interesa. Flasim atje për interes sigurisë kombëtare, po patjetër se ai ligj me sigurinë kombëtare ka të bëjë. Ju ftoj që të ruajmë këtë çështje të ligjit, sepse gjykoj që është çështja e duhur për gjitha ato arsye që ne kemi thënë. Që ligji ka nevojë edhe të ruaj paqen sociale dhe mos shërbej si katalizator për të nxitur konflikte sociale. Autoriteti është për të certifikuar cilësin apo jo të këtij individi, po unë si shtetar kam të drejtë të njihem me dosjet. Nëse qëllimi juaj është, hajde bëjmë politikën e ditës. Keq përdoremi politikisht për një çështje të caktuar, po vazhdojmë dhe i mbajmë dosjet të mbyllura. Po ju deklaroj qëndrimin politik grupi parlamentar Partisë Demokratike që ne nuk bëjmë pjesë e kësaj fasade. Komisioni ndërpreu diskutimin e nismës ligjore për ta vijuar javën e ardhshme, ndërkohë më herët u miratua projekt ligji për informacionin e klasifikuar.